fame criminale, le fermaleci falenerón, il banor de cuchavos, por el orden del ir, la epocuan que del día, que usore por 20 minutos, Ciuci, legar cu punța de lare, leca pe sas, banda, criminel, șanubani. I-am drept conferență cu știm, drept cu chită și instituțiune într-o contare. Nu că am fi tu al moralist, dar mi-e închis e chișe că ai dat iedă, domnule și mă. Ce-am să băm? E plen, vota zida de rază. E plen, oligar cu punța sanitarie, gjithë policia gjithë shteti, në orën, dhe të nasë fikë një dritat, të vistin, e mëra. Unë, banor dhe të Kuqovës, janë shumë i njohës. Ere e parë kjo thyë e këtë pasion të majtë, pa marësi se që ndodhi, kam një besim që nuk largohem nga beteja, deri sa të largohem të korruptorit dhe të kusë falangat e krimit. Të e të bindu për te. I kam bërë denoncimet në ose bedo tiri, i kam bërë kudo, edhe këtu vetëm provokime edhe mbyllun rasti parë në Shqipëri, që këzazaja mbyllet gati 20-50 minuta. Ikin jo do lajmi, jo do bemi, ndërko një njerëzit prisin jashtë. Tu mbrapa, shikoni këtu, dera mbrapa. Dyshoni për manipulime? Ku diun qa është bërë këtu mbrapa? E ku diun qa është bërë këtu mbrapa? Këta kështë gjithë policit, dyshoni manipulim për këtë. Për mua është manipulim e i hapë. Bërë për këtë gjithë e dukë. Edhe kjo e dukë general, që ka shqitu pronët. Që nuk ka shkuar. Hajde, do të rështë. Tani qark është 5-0. Besoj këtë keni shumë qartë që nuk ka dyshim, Dimali ka dhe vetëm 3 kuti tani, edhe ato janë avantajin ton, diferenca është jo e vogël, ku gjë e madhe me kundështarët edhe kryetarës Dimalit, Julit. Berati ka akoma për të numruar, po presim sepse patëm një ndërprerje pse kërkuan komisionerët e opozitës, por është e fituar sepse gjithë trendi dhe gjithë pritshmëritë tona tregojnë që shkojmë diku ke 63-64% në Berat. Skrapari Koliçani e mbyllën shumë herët, skrapari është një fitore spektakolare. Koliçani dihet me ato 74-75%. Kështu që besoj se Berati tashmë foli. Kuqova pati ju ndihmoi cila u diktua nga mënyra e hapjes së kutive, sepse hapet fillimisht kutit ku edhe kundështari ishte avantazhin e vet. Besoj se tash ju ndoqët live gjitha. Në Kuqovë ndihmoi opozita duke nxjerr dy kandidat pasi të dy kandidatët demokratë nëse do të kishin në Kuqovë ju ndihmoi sepse diferencë bashkimi votash mund të kishte një fitore të demokratikë. Jo, nuk ka lidhje kjo fare sepse kandidati tjetër mund ta ketë ngryrë edhe ne vota, se ne për hir vërtetës ne duhet të reflektojmë mbas këtij rezultati, sepse pritshmëritë tona sigurisht ishin më lart për Kuqovën, por kjo na bën mirë sepse duhet të rishofim veten edhe të rimarim edhe një herë avantazhin absolut dhe të padiskutueshëm që kemi pasur në Kuqovë. Kështu që po ajo që thatë s'ka lidhje. Janë drejt konferencës për shtyp, drejt të gjithë institucionet ndërkombëtare. Unë kam fituar moralisht, këta me gjithë se kishin kandidat tjetër, do të jeshim më. Çfarë bën? I blen votat gjitha me radhë. I blen oligarku Plumb Sanilari, gjithë policia, gjithë shteti, në orën 12 natës fikrin dritat, lëvistin e me radhë. Unë, banor dhe të Kuqovës, jam shumë i njohës. Ere e parë që thyë i këtë pasion të majtë, pa varsin se që ndodhi, kam një besim që nuk largohem nga beteja, deri sa të largohem të korruptorit dhe të pusë falangat e krimit.
të jeni të bindur për te. I kam bërë denoncimet në OSB Odir, i kam bërë kudo, edhe këtu vetëm provokime, provokime edhe mbyllun rasti parë në Shqipëri, që këzazaja mbyllet gati 40-50 minuta. Ikin jo do lajmi, jo do bemi, ndërkohë që njerëzit prisin jashtë. Këtu mbrapa, shikoni këtu dera mbrapa. Ku diun çfarë është bërë këtu mbrapa? E ku diun çfarë bën me këta? Ku ta kishin gjithë policit? Dyshoj manipulim komplet. Për mua është manipulim i hapur. Bashkë me këtë që është ajdut. Edhe ky ajdut general që ka shitur pronët. E më radh. Që nuk ka shkuar. Hajde, duart ofit. Bravo! Nuk ka asnjë problem. Duart ofit e mia janë për popullin e Kosovës që e kanë vjedhur, e kanë grabitur, e kanë shantazhuar. Kaq. Vazhdoni.